sonte, dita e fundit e javës e premte tek Xhada me Fiori Dardhën dhe Linda Dishën. Po mi mbrëma, unë e kam për ty o popull që të putësha duar, të putësha këmët, të putësha balin, të putësha... Prit, se ti po nise me të putura këshu si... Kush e di ku përfundon? Kush e di ku përfundon? Po çfarë ka ndodhur? Po jemi në fushat me zemrën, dhe ti e di që në fushat të gjithë puthin, të gjithë premtojnë, të gjithë sillen mirë, të gjithë thon fjalë të bukura, të gjithë bëjnë vepra sa për sy e faqe. Sigurisht, sigurisht. Delinda, me sa po kuptoj, edhe ty të ka kapur ajo euforia e fushatës. Po më tregon një gjë. Po. Për llogari të kujt po puthti? Motra e ka hedh grepin. Të kapi, këtë kapi. Të dali, kush të dali. Pranon një sugjerim nga unë? Më thuaj. Unë mendoj që të bëhesh me pushtetjen. E kam seriozisht edhe do të të dalë për mirë. Se pushteti tek e fundit edhe të jep gjithçka, po edhe merë plot benefite, po edhe kur ta bën ndonjë nder duket sikur të ka dhënë shpirtin. E disa i mirë është pushteti. Madje edhe kur të jep diçka me paratë tua, ti mendon që ta ka bërë durat. Ja kështu. Fiori, të lutem shumë, mos më trego mua pushtetin, se pikërisht është pushteti, do me dhe në të gjithë qeveritarët, si majta, si djatas, i kanë thyrë hundën këti popullit. E di se të gjithë lajnë e të lyen, këtë e di unë, po shqipak që bëhet e legalizimet, se nuk ta thash kot, që edhe kur të japin atë që të takon, duket si kur ta kanë bërë durat. Atëre unë jam e në përgjegjësi sektorit të kadastrës. Erdha vetëm ju dha një lend gëzushëm. Për hajër kjoft, çfarë lajmi? Sot kemi përgatitur disa, do ta quaja dhurata, për festën e fundvitit. Përshëndetje bamirsen. Faleminderit. Sot kemi përgatitur disa, do ta quaja dhurata. E ka hilën brenda. Pjesa më e madhe këtyre dosjeve që sot janë të trajtuara përfundimisht, kanë qenë të lëna ambasadore për më shumë se ndoshta edhe 10 vjet. Aman të keqen, mos më sorollat më. Çeshte jo fjalë, kush të sorollat? Ne këtu punët i bëjmë tak, ha, tak, ha. Ku bën 12 herë që vi vetëm për një firmë. Ecë jakë, ecë jakë. Do doja që me radhë, sipas emrave që do t'ju thrasim, të paraqiten për të marrë dokumentat. E besa mu, kjo s'mbesohet. Sadik Dedja. E gëzofto kënë gjithë. Falim nërës. Ta gëzor, Sadik. Dhe falim dhe gjithë. Falim dhe të kretarit komunës. Enver Masaku. Po e ke Enverin? Unë ka marrë dhe, jam e madra. Falim dhe gjithë. Ta gëzor. Falim dhe gjithë. Deputetin e zonës dhe administratorin Gjavit Qekët. E që për kështu se ma mbushe tërgullë? I jenë vete? Që na bot me legalizim se kemi shumë vite që... Pse qdo ti të lishim raketë? Ta shi doja ti lia fjallën deputetit zotit Toni Gogu. Zonja dhe zotri. Sot unë besoj që për mes mundit të djeme dhe vajzave të ASHK-s, por gjithashtu të një pune të palodhur të Xhavitit dhe të ekipit të njësisë administrative. Vetëm këngë si mbretit kur vizitoi institucionin ton, shprehu konsideratën e tij të lartë për punën tonë të lavdërueshme. U bë mundur që të fillojmë dhe të zhbllokojmë një proces i cili kishte zënë pluhur atje. Reklam. Duhet dhe reklam. Suksesa dhe tikzoni ishte një punë e pandalshme, domethënë kërkesa për legalizime dhe për procesin e tokës. Atëherë bashkë me rrimin e gëzuar fundvesave. E një firma të lanë e pahajtë se kom 3 ojtë për të preske kafe të imi. Delinda, po, kendo një gjë për të legalizuar? Dëgjë, Fiori, motra do të të thoj diçka filozofike. A njerë? Ti e di që herë a herës unë shfaqem pak në ato filozofike dhe doja të thoja një gjë që unë bëj pjesë tek njerëzit e lumtur. A mund ma tregosh dhe mua sekretin e lumturistën dhe të lutem? Ta them unë mosu lut fare, nuk kam as prona, as tok, as një gjë. Mu kupton ku e kam fjalën. Jam fresk fare. Ndaj e lumtur. Shumë e lumtur jam. Hall kanë ata që kanë prona dhe që s'po i marrin dot ende, që po vuajnë edhe po sorollate lart e poshtë në përdyrë të institucioneve. Tani
Si bëhet? Do të them dhe një gjë tjetër filozofike. Si bëhet? Si bëhet? Uu, është donjë na dimri të gjatë të flasim neve, po filozofia ime tjetër është që ti të vish nga e majta. Zemra ime, shëndet fjalë vërteta Maril, do shëndet të lumt. Pse do thosh se e majta nuk ka as mendere, as brek, po të bën me lek. What a thing! Ta them dhe njerë. Po ma thuaj se përsëritja më madijes është. Po, e majta zëmra ime nuk ka as mendere, as brek, po të bën me lek. Ah, unë për vete jam me të majtën konservatore. O, si ishte kjo edhe e majtë edhe konservatore? Po, sepse konservatore e kam fjallën pikërisht për kohën e komunizmit, për traditat e komunizmit, për sigurimin e shtetit, për AGPV-n, për ata spionët që të shinin, a ke veshur pantalona cowboy, apo jo, për ata që të të gjurit, e ke fundin poshtë gjurit, jo si për gjurit, e ke luer pak buzët, më të thashë, ose, për ata që, për brezin e Zojt dhe Marios, bravo, që nuk i njojnë këto terma, po e shpjegoj ndryshe, shpjegoj pak më moderne, tani, Zoji, Mario, e kam fjallën pikërisht për patronazhistët, për ata që meren me propagandë, për ata që marim pjesë në përfushata. O, t'ja them të rëqfare, motra? Për spionët modern. Ha, pra patronazhistët, pikërisht, pikërisht. Se jetojmë në kohën e propagandës, apo jo? O, edhe në kohën e teknologjisë, po unë kam përshtypjen që e kishe dhe pak për iranianët. Në, në, se kisha fare, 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 ma asë më shkoj mundja të iranianët. Po, mu kujtua aji raporti që kërkon Ministria e Arsimit nga Drejtorit e Shkollave. E mba në mund, Ministria e Arsimit kërkon nga drejtorit... Djetra i tuam! O, pra, kërkon nga drejtorit e shkollave një raportim në lidhje me shpërndarjet e postimeve të ministres, në lidhje me numrin e pëlqimeve, numrin e ndjekzve, më thetë, të thash... Të ndjekim, të ndjekim, të ndjekim, mjera ta drejtor që nuk qënë raportin, hëhë, pusha, sus! Ministri Arsimin në rrugë zyrtari ka kërkuar drejtorive arsimore një informacion mbi faqen zyrtare dhe aktivitetin digital të shkollave në rrjetet sociale me qëllim informimin e prindërve, nxënësve dhe komunitetit mbi veprimtarinë e tyre. Ne të lexojmë të dhënat që kërkojnë në këtë tabelë. Shkolla, emër mbiemri i drejtorit, numri celularit, e-maili, linku i faqes rrjetit social Facebook të shkollës, numri i ndjekësve që këto shkolla kanë në Facebook dhe linku i faqes në Instagram. Tabela e tretë kërkon numrin e followersave, do thot numrin e ndjekësave që ata kanë në rrjetet sociale, numri i postimeve të shkollës dhe veprimtaria atyre, dhe numri i shereve të postimeve të ministres së arsimit para universitar, që do thot numri i shpërndarjeve në Facebook të ministres së arsimit. Ajo që na bëri përshtypje është se përse i duhet ministres kushi një informacion i tillë mbi numrin e ndjekësve që kanë shkollat në rrjetet sociale, si dhe numri i shpërndarjeve të postimeve që ato bëjnë nga faqja e ministres kushi. Po hym në faqen e Facebookut të ministres së arsimit Evis Kushi. Le të shohim numrin e shpërndarjeve. Postimi i saj fundit është para një ore. Le të shohim kush e ka shpërndar. Shkolla Demokracia Valias, Shkolla Hamdi Rapi Gjorm, Shkolla Migjeni Faqa Zyrtare, Shkolla Artistike Fejim Ibrahimi, Shkolla Stavri Toci Ravonik, Shkolla Publike Naim Frashri Korç, Shkolla e Mesme Bashkuar Astrid Hyka, Shkolla Tafil Doga Spolat. Ora shënon 5:15 e pasdites dhe institucionet arsimore e kanë përfunduar orarin zyrtar të punës, por shpërndarja e postimeve të ministres vazhdon. Shpërndarja e fundit që është bërë është para 26 minutash. Shikojmë edhe postimet e tjera të ministres se kush i ka shpërndar. Përsëri ne shohim shkolla të ndryshme të kryeqytetit dhe të rrethave që kanë shpërndar postimin. Një tjetër postim i ministres me në qendër nxënësit dhe kryeministrin. Të shohim kush e ka shpërndar. Shkolla 9-vjeçare Hamza Vlashi Maminas, Shkolla Kristof Rashëri Faqa Zyrtare, Shkolla 5 Tetori Kuçov, Shkolla 9-vjeçare Lazgush Poradeci, Tiranë,
shkolla nëndvjeçare Picar Vor. Nisëm nga dokumenti që publikuam duke qartë që strukturat në varësi të Ministrisë së Arsimit janë të detyruar të shpërndajnë çdo postim në rrjetet sociale të Ministrisë së Arsimit. Fiori, unë burrin e kam xheloz nga natyra, po tani po e kuptoj arsyen pse është xheloz. Pse është? Sepse ai do që unë të bëhem ministre, edhe të gjitha aktivitetet e mia të përditësojnë në Facebook, se duke u përditësuar, shpërndahen nga të gjitha. Dhe e merr vesh ku jeti? Nga të gjitha drejtoritë, po, dhe është i updateuar gjatë gjithë kohës. Pra është i përditësuar ship ship. Me thënë të drejtën, Delinda, unë jam rahat. Jam shumë mirë këtu ku jam, kam një punë shumë të mirë, e bëj me pasion, burri nuk e kam xheloz. Kjo është lumturia tek e fundit. E, lumturi, lumturi, po kujdes nga kjo lumturi, se po vjen dita e punës fizike. Po vjen dita e zborit. Punës fizike, zborit si prindrit tan? Po si dikur si prindrit tan. Ndonjë info të sigurt ti për këtë? Tani info nuk jo, përfundim. Nuk kam info. Po kur shoh kë? Taulant ballën që rregullon edhe shtron trotuaret e lushnjes. Edhe kur bluan miellin ju keqen motra, them erdhi dita e qametit, zot mba dorën, zot mba dorën, zot. Keqen, ta shpjegoj ju. Mba dorën, zot. Ditën e qametit. Po ta shoj mirë Taulantin, ku ka qenë lushjet? Atje, deputeti zonës, deputeti ushnjes. S'është se zonë shakini të shi. Këtë e njohun. E quajnë Tafil. Po, ky është Tafil Blushi, murator nga Kolonja. Emo, nuk ju kujtohet kur vinte një vit nai bashkë me Tijatin dhe Bërtiste kush ka shtëpi për të ndëruar? Po, Gjelua ka të drejtë. Kjo është gjaqet e tia. Po ai muratori sjelli bashkë me Tijatin. Un grito! Të kam ardhur me bereqet dhe kismet. Burët për të bluar janë berë, kur ka bereqet, ka dhe kismet. Do bluem grurin e farës i në metin e vjesht. Grurin e farës? Shokumiti, e pa mundur, po sikur të. Çfarë sikur, more? Shokët tanë, s'kanë vetu kotë në fshatë. Brënda javës drizni kemi këtu pikë. Ndash për evani vënda që o për baklava Aha ma në mi në hëllë, derë ma në mi... Si për dasëm, e? Dëgjoj, Gjergj, njëllë më të mirë se kjo në jetën ti me s'kam bluar në një herë. Si për dasëm. Për qëfar dasëm e ke lafin, Gjari? Po për ty, ore, birë, për ty. Pse, i voglë duket vetja? Me shëndet e bereqet. Ja,
dalon? Punëtori daluar? Po, nuk ka lidhje fare moja me punën fizike. Se mos mendon që ka lidhje me propagandën. Kjo jo, jo. Por shkon që shkon në zonën e tij elektorale. Po. Tani, çfarë do vërdalloset kot? Patjetër që jo për fushatë, të lutem mos më keq kuptoj, jo për fushatë, po ndonjë lek punë do e bëj. Se tek e fundit zoti Balla mendon, unë nuk do jem gjithjetën deputet, do jem gjithjetën kryetar grupi. Një zanate marë sot, ti lot një zanate marë nesër. Po ja, pra se kështu fitohen zanate. Ke shumë të drejtë, ke shumë të drejtë. Më mirë të punoj vetë se sa të marri nga Bangladeshi punëtorë dhe t'ja bëjnë lushtë. Pikërisht. Me gjitha të nëse do të qëndrojmë ke zanate, ne kemi vetëm një. Kë? Kemi një dhe është i daluar, madje nga filmi ti janë thyrë gjithë dyer dhe kinemas. Qërë thua? Është operatori më i mirë. Wow! Është regjizori më i mirë, wow! Modern, në Shqipëri. Është ai, i vetmi, kush? I cili ja kalon edhe regjizorit francez, Belind Kaliçi! Urime! Urime, zoti Kaliçi! Jam 100% dakord me kolegën time, Delinda Disha, sepse vërtet, ju vetëm me një celular, me një asistent regjizor dhe me protagonist kryesor Rosali Berishën, arritët të realizonit një film të vërtet me metrazh të shkurtër, një film modern që nuk ishte parë kur më parë. Duart Rokite për ju, Duart Rokite! Ne të ndjekim filmin i cili na sjell rrymën më të re në kinematografin shqiptare. Me fysh keni pu. Jo. Politika, jo. Edhe njëherë pra, të dashur qytetarë dhe qytetare, këta dhe parlamentin duhet ta privatizojnë. Barba, fiksoj këtë eveniment historik. Qytetarët këta i duhen për të vjedhur, për të vjedhur dhe vetëm për të vjedhur. Çfarë po ndodh me këtë? Antena. Prapë fënjera. Baba, çka e ta rregulloj? Shko, shko. Asi gjë, kthehe kështu. Prit, se ka fjalë, kam fjalën unë fjalën. Mos të ndërpre fjalën. Mos të ndërpre fjalën. Shko. Ja. Ma në fund, unë regullu. 54 herë me trafikantit Bego Jaris. Ja, qa votë? Ju lutëm. Ishte ky moj, ky i fantaksur. Çfarë thot? Çfarë gjë? Do të thotë se ti në trurin tënd kemi si me bargjesët. Kjo që ndodh është një puç. Kjo që ndodh është një puç parlamentar kundër opozitës. Kjo është një mënyrë për të shuar zërin e opozitës dhe absolutisht. Ky ishte më keq. Këj tralala në kishtë në tru! Ue, që realizimi! E hatashme! Qa ideje! Me një gojë kemi foljur dhe Linda. Uuu, ani po bëhem pangëlozë unë. Ua. Se sa shkojnë e mundja më parë. S'kishim parë në njerë film si ky motrë. Dhe qik se ti edhe në bambë. Ua. Në zemër pas të dyzetave. Ua. Ua, thujem. Drejto. Të drejtojmë? Linda, po, drejto. Baroj filmi. Të kalojmë në realitet, Delinda, sepse tani do të flasim për një ngjarje vërtet të dhimbshme, ku kanë humbur 4 jetë njerëzish. Po, do të kalojmë pikërisht e ngjarja që ka ndodhur si nesër para 12 vitesh, po. E pikërisht e ngjarja e 21 janar. Dhe ajo që e bën më të trisht këtë ngjarje është premtimi i pambajtur i opozitës asaj kohe për të bërë drejtësi. Nesër është 21 janari. Një tjetër 21 janar pa drejtësi. Madje një 21 janar që e gjen procesin gjyqësor në një fazë rënimit më teshëm. Ne do të jemi nesër aty ku kemi qënë
qysh nga dita e parë në kërkim të drejtësisë duke kujtuar të katër dëshmorët e 21-arit. Dhe është një plag që ne do të bëjmë çmos për ta shëruar përmes drejtësisë. Delinda, unë jam shumë kurioze të di se çfarë do të ndodhë në ceremoninë e ditës së nesërme përveç karafilave dhe uljes në gjunjë që ne e shohim çdo vit. Po ja, po të pyes, çfarë mund ndodhë ndryshe nesër? E di si e imagjinoj unë, duke patur parasysh edhe politikanët tanë. Për shembull, ne folëm për Belindin, Belindi po, që është bërë operator dhe regjisor i shkëlqyer. Belindi filmon, aktor kryesor dihet që është KM-ja. Edi Rama dhe Erjon Braçe, si vetëm socialist qa për, i vërtet. Çfarë, jam shumë kurioze për Zotin Braçe. Çfarë çdo vit do qajë, sepse thash është i vetmi socialist i vërtet dhe ndoshta e ndjen më shumë që bën, se çdo tjetër. Edhe i vetmi që i bën opozitë të vërtet. Pushtetit. Pushtetit. Do të shkëputemi për pak publicitet dhe do të rikthehemi sërish në pjesën e dytë. Mos u largoni nga ekrani MCN TV-s. Faleminderit, faleminderit shumë, ndërsa Zoi me Marion zën vend, ne direkt shkojmë në pjesë të dytë. Dhe siç dihet, trajtojmë problemet dhe shqetësimet e qytetarëve, por me që ti i ke lënë urimet, unë dua tani... Po do bëj pak pushim, o Fiori. Tani me një përgëzim për redaksinë e emisionit Xhadat, për gazetarët tanë, të cilët kanë trajtuar me seriozitet dhe kanë ndjekur të gjitha denoncimet që kanë bërritur në redaksinë e emisionit Xhadat. Keni bërë një punë vërtet të admirueshme. Shumë mirë që e keni bërë, po na telendisët, moj Xhada, sa bëni kështu na latu në punë, moj Xhada për vete. Shumë hallë na keni sjell, moj sa na latu këtu, moj në punë, moj urejgje, më torturuam. Puna të bën njëri, puna të kalit. Puna të forcon. Do më sjellësh në një rast, pra, pra, kalon. Se diu që puna të kalon. Ti që çdo të premte ne sjellim të gjitha problematikat që kemi trajtuar gjatë javës po, të emisionit Xhadat. Besoj e mban mend të rastin e zonjës nga Vlora, e cila kishte vite të tëra që bonte ecejake pafund nëpër institucione, për çfarë? Për nëpër institucione, tek kadastra. Për të marrë një nëpër zyrat e kadrat. Po, për të marrë një certifikat pronësie. Problematika e radhës na ka sjell në qytetin e Vlorës në vitin 2017. Zonja Fatbarda Lilaj ble një apartament tek pallati që shihni pas shpinës time. Ajo çfarë ndodh më pas është absurde, pasi edhe pse kjo zonjë zotëron një dokument, siç është certifikata e pronësisë, kjo banesë rezulton të jetë e kufizuar. Buri e ka bler këtë shtëpi që në 90-ën. Në 93-shin na vjen zonja dhe dua shtëpinë. Në një kohë kur ne i dham lekët, sa kushton të shtëpia. Më pas, pasaj, u drejtuam gjyqit se zonja nuk ikte don të shtëpin. Gjyq pas gjyqi, zonja fiton shtëpin, ne fitojmë lekët që i kemi dhënë. Në 2017, për arsye një borx të vogël, ja marr shtëpin prap aty me dokumenta të rregullta. Në 2017, ti e ble sërisht këtë shtëpi, por këtë herë nga një tjetër person. Po, smurat certifikat pronësie edhe më mendjen të fjetur, ja. Se shtëpia është e imja, kur një ditë prej dite, vi të bëj një rifreskim. Të shtëpisë më thonë që shtëpia është e bllokuar. Me arsye timin, sepse ka hipotek një zonjë tjetër. Kartela e pasurisë del në dy emra. I drejtojmë kadastrës Tiranës me një letër, zotit Artan Lame, dhe kadastra e Tiranës i dërgon një letër kadastrës së Vlorës që hiqin i titullin e pronësisë kësaj zonjë. Nga kadastra Vlorë u bë shfuqizimi kësaj apo jo? Dhe sot e kësaj dite unë rezulton, shtëpia ime rezulton e bllokuar. Për problemin e zonjës Fatbarda Lilaj ne tashmë do t'i drejtohemi Agjencisë Shtetërore të Kadastrës Dega Vlorë. Jemi para faktit që Fatbarda Lilaj ka një apartament në zonën kadastrale 8603, i cili sot gjendet i kufizuar, për arsye se në momentin e parë që është hapur kjo banesë nga menaxhimi, një kompani e cila nuk është pjesë e hipotekës, janë hapur dy pasuri me numra të ndryshëm pasurie, me në emër të zonjës Fatbardha, njëra kartel dhe kartela tjetër në emër të një qytetarje tjetër. Ka rënë njëri titull pronësie dhe është vazhduar, ka rënë në gjykat dhe jemi para fakti që zonja Fatbardha ka një titull pronësie të ri që është kontratë shitje.
Po çfarë ka ndodhur? Pse nuk i është dhënë zgjidhje gjithë këtë kohë këtij problemi? Nuk kemi kuptuar që kemi të bëjmë me të njëjtin apartament. Ka pat edhe disa gabime procedurale të zyres që duhet i pranojmë, që janë bërë ndër vite nga mosdijenia. Duhet të jemi të sinqertë që po themi zonja Fatbardha është me një titull të pastër pronësie, edhe ka pronën të bllokuar që është një gjë që duhet rregulluar. Çfarë zgjidhje i japim zonjës Fatbardha të ndodhur në këto kushtet? Në momentin që jemi, zonja Fatbardha do aplikoj për kopje kartele dhe fshirje të kufizimit dhe do pajiset me kartelen me fshirjen e kufizimit. Falenderoj emisionin Xhada, mbasi brenda një jave unë e mbarova. Kur kam 4 vjet që po luftoj me shpinë time, pa ndihmën tuaj unë do vazhdoja të sërëllatisha akoma. Të ngelemi pak tek rastet që sillen në redaksi. Patjetër. Më i shkathët, më i zgjuar dhe që na e ka futur pak është Edira. Neve? Po, asnjëherë. Unë nuk e pranoj këtë. Jo, se pranoj. Po ta thot motra jote ty se Edi Rama u tregu më i shkathët dhe hapi i Albanian. Po kishim hapur ne i Xhadat, shikojë të gjitha hallet problemet, do vinin dhe do ishin zgjidhur më njëherë, nuk kishin nevojë të sorrollateshin. Populli dhe qytetarët lart e poshtë nëpër dyert e institucioneve. Linda. E çepa. Ah, pra, ha. Të ta thot motra jote. Ço. As i Albania dhe as i Xhadat nuk është se i zgjidhin dot hallet dhe problemet e shqiptarëve se janë me mira. E shumta që ne mund të bëjmë është t'i çajmë hallet. Po. Megjithse ndonjëherë më thon drejtën, edhe qeshim. Qeshim the, bëjmë gallatë, gallatë. Po kujtohet ai tenderi i qendrës shëndetësore në Laç për recepcioniste dhe për sanitare, që ishte gallatë më vete. Gallatë më vete sepse për recepcioniste kishte disa kritere të paktën, duhet të flisnin kështu e ashtu, po për sanitaret asnjë kriter. Ndjekim rastin. Pasi po jep me tendera apo koncensione, çdo shërbim a pasuri publike, shteti ka vendosur që po përmes kësaj procedure të zgjedh sanitaret dhe recepcionistet që do të shërbejnë në institucionet publike. Së fundmi qendra shëndetësore Laç ka zhvilluar procedurën e prokurimit me objekt shërbim recepcionit të institucionit me fond limit 5.1 milion lek dhe vlerë të ofertës fituese 4.8 milion lek. Kriteret e kërkuara nga institucioni janë të prezantohet, të përshëndes dhe mirëpres pacientin, vizitorin në mënyrë të kulturuar, të thot faleminderit kur pacienti largohet, të bëj kujdes me sjelljen, të flas me një intonacion zëri të moderuar, me volumin e duhur dhe me pauza, të shmang përdorimin e jargonit dhe fjalët teknike. Nëse i referohemi kritereve të tenderit të cilat bazojnë në vendimin e Këshillit Ministrave për përcaktimin e pagës minimale në shkallë vendi, paga minimale është 340.000 lek. Atëherë, nëse ky shërbim do të ofrohej nga një punonjës i administratës me pagë minimale, buxheti i shtetit do të shpenzonte 4.080.000 lek, ndërkohë që me tender dhe përmes një kompanie private, buxheti i shtetit do të duhet të paguaj 720.000 lek më shumë. Për të njëjtin shërbim shtetit tashmë do t'i duhet të paguaj jo vetëm recepcionistin, por edhe firmën fituese të tenderit për shërbimin që po i ofron. Shërbimi recepcioniste së qendrës shëndetësore Laç është fituar nga subjekti e B2000, që sipas ekstraktit të qendrës kombëtare të biznesit rezulton me selinë fier. Qendra shëndetësore Laç ka zhvilluar procedurën e prokurimit me objekt shërbim pastrimi me një punojse sanitare të ambienteve të institucionit, me fond limit 5.1 milion lek dhe vlerë kontrate 4.8 milion lek. Edhe në këtë rast, shërbimi mund të ofrohej nga një punonjës i administratës, pjesë organike së institucionit dhe jo një kompani private. Kjo për shkak se ky pozicion nuk kërkon ndonjë aftësi të veçantë apo teknike. Këtë tregon dhe fakti që nuk ka asnjë specifikim teknik në lidhje me kriteret që duhet plotësoj kandidati për këtë pozicion. Detyra e një sanitare i është pastrimi sipas një procesi pune të përcaktuar nga institucioni përmes një grafike. Edhe në këtë rast, nëse ky shërbim do të ofrohej nga një punonjës i administratës me pagë minimale, buxheti të shtetit do t'i kursehi një shumë më e madhe se dy rroga sanitareje. Edhe tenderi për gjetjen e sanitares së qendrës shëndetësore Laç është fituar nga e njëjta kompani që ka fituar tenderin për gjetjen e recepcionistit në këtë institucion, subjekti e B2000 me qendër në Mallakastër Fier. Dikush më sugjeroi në fakt më tha që mund të siguroja tek ju personel, nuk e di nëse e ofroni ju këtë shërbim. Por më duhen disa sanitare. Ju merreni vetëm me shërbimin e pastrimit. Shërbim pastrimi dhe recepcion. E ju si kompani, nuk jeni në Durrës? Jo, ne kemi qendrën në Fier. Ku i gjetur ti punëtorët? Duke qenë se thua që jam në Fier. Po, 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 po
Kontor kanë qenë aty aktualisht dhe pa vazhduar. Ne nuk kemi shpërstatin që për patëse. Njështë kemi gjithë më prata me ty se ka në shka shkëputur në asocion në shëpërore, së tëllin e. Po më ngeli pishman, më i fjori. Po si nuk vun një kriterë për sanitaret, më i po vetëm për recepcionistet. Dhe Linda, se ndo njerë edhe e te projmë neve, a? Pse e te projmë? Po qa kriterës duhet për sanitaren? Po të rajë të shplaj. Ja, po të thuet ditë këndoj, është e gjatë një 70, kur t'i ecën... O fjori tani të lutën. Po qa të të sem? Nuk në lejohet neve sanitare, për qëndër shëndetësore duhet të di ku t'hiden betjet, aget, shiringat. A, mirë, këtu po, këtu po, po këtu janë gjirat vogla. Pse me kështu cicmice me gjirat vogla do merimi ne? Me mirë smerim. Tani t'kalojmë të këgjëra më të mëdha se ne kemi bërë të anulloj tenderi i mega bashkis. Kë kemi mega bashkina? Tirona! Pra, që i kemi si Tel Avivin. Tenderi në Pembe. E arove. Me të ndrejtën, unë nuk jam e lumë të që anulloj. Pse? Po sepse do t'a lëmë Tiranën tonë të dashur pa Pembe. Belinda, aq Pembe ka në Tiranë, sa kur bie shi, pikat shkojnë deri në fushkruj, të betohen, deg më deg, kalojnë nga njëra deg në tjetërën, deri në fushkruj shkojnë. Ka i shumë Pembe kemi në. Letë ndjekim rastin e anullimit të tenderit nga gjatët. Bashkia Tiranë, përmes Agjencisë së Parqeve dhe Rekreacionit, ka shpallur tenderin në objekt blerje Pembe shumë vjeçare, me fond limit rreth 2 miliard lekë. Ndërkohë, emisioni Xhadat kërkoi me email çmimet me pakicë për të gjitha llojet e pembëve të porositura në dy subjekte të ndryshme, si pal e interesuar për blerjen e tyre. Nga për llogaritjet, rezulton se oferta e parë, bazuar në të njëjtat specifikime, sa i takon llojit të pembëve dhe sasisë, është 742 milion lekë më pak se fondi limit. Ndërsa diferenca mes fondit limit dhe ofertës së dytë ishte rreth 228 milion lekë më pak. Theksojmë se këto janë shmimet me pakicë, ndërkohë me shumicë, si pas logjikës ekonomike, por dhe vetgarës që duhet të sillin tenderat, shmimet duhet të jenë më të ulta. Por përmes kësaj shtojtse, për këtë tender, gjatë rrugës ndryshuan edhe kriteret për përzgjedhjen e fituesit. Më konkretisht, nëse në fillim Agjencia e Parqeve dhe Rekreacionit kërkonte që operatori ekonomik ofertues të dispononte fidanishte me sipërfaqe jo më të vogël se 30 hektar, gjatë rrugës e ndryshoi këtë kriter duke e bërë fidanishte me sipërfaqe jo më të vogël se 15 hektar. Disa nga kriteret e tjera të ndryshuara lidhen me uljen e numrit të punojnësve dhe afatit të punësimit të tyre pranë firmave pjesëmarrëse në tendera nga 6 në 3 muaj. Gjithashtu, nëse në kriteret e publikuara në fillim u kërkua bashkë me mjetet e punës dhe kamion me kosh për punimin e lartësi jo më pak se 3 ton, në ndryshimet ky kriter u hoq. Ndryshime pësuan dhe specifikime teknike sa i takon certifikatës që vërteton origjinën e pembëve dhe asaj fitosanitare. Agjencia e Prokurimit Publik në buletinin e datës 16 janar 2023 publikoi njoftimin për anullimin e tenderit të Agjencisë së Parqeve dhe Rekreacionit për blerjen e pembëve shumë vjeçare me fond limit rreth 2 miliard lekë. Arsyeja e anullimit bazuar në ligjin e Prokurimit Publik për shkak të rrethanave të paparashikueshme dhe objektive, nevojat ose aftësia paguese e autoritetit ose entit kontraktor kanë ndryshuar. Kujtojmë që me të njëjtin arsyetim Bashkia Tiranë anulloi pak javë më parë edhe tenderin fiktiv për ndërtimin e rrugës John Belushi me vlerë 471 milion lekë të denoncuar nga Belind Kolliçi. Jo, që ky tender do bëhet dhe nuk e luan topi. Si do bëhet? Po do bëhet, se mua më kanë thënë fansat e mi. Madje më kanë thënë edhe një shprehje shumë të fashme që liçeni nuk ka pyll, por është qytet me pemë. Ja, ma ja. Kurse unë do të të thjap një këshill. Mbaj mund këto pamje. Madje unë them t'i ruash në arkiv. Aslan! Sepse pas një 10 vitesh, do dalë ajo fjala që kemi thënë ne. Që pemë do t'i shohim vetëm në taracë, se në tokë nuk do ketë më vend. Dhe e di pse. Sepse do ndërtohen ato ndërtesat. Gratat qelat, palatet gjigande. Qil gërvishtëset, tani... Imagino se sa shumë banor do ketë një ndërtes. Shumë e vërtet. Sa shumë do shtojnë parkingjet. Pra, kur thua ti duen dhe parkingjet e rrugët e më thejet, thash, atër ku është ajo toka që do mbillen pemët? Po, nese, dherë atër do rojmë e do shojmë, për momentin... Të shojmë se si është kafshuar. Liqeni. Parku i Madhi Tiranës kam betur thjesht si emër në këtë tabel, pasi si përfaqja e parkut është reduktuar, si që shohim, në të djathën time është ndërtuar një parking, ndërsa në anën time të majtë është ndërtuar një palat shumë katësh.
drejt rrugës së Elbasanit, në pjesët anësore të kësaj rruge, shohim pamjen këtu, ku më parë ka qenë ish disco Kalvi, sot kjo hapësirë është kthyer në parkin. Jemi zhvendosur tani më pak më sipër, ku është vendosur kjo portë e madhe. Në këtë portë është vendosur këtë tabelë, ku shkruhet: "Ky trual është pronë e ambasadës së Republikës së Turqisë." Pas kësaj porte, ka vetëm 5 shkurre, të cilat janë marrë si përfaqës së parkut të liçenit. Pak më sipër, trualit të ambasadës turke, nëse të ndjekim këtë rrugë këtu, është po një tjetër ndërtesë. Kjo ndërtesë ndodhet në sipërfaqen e parkut të liçenit. Duke vazhduar ecjen tonë përsëri drejt rrugës së Elbasanit, do të shohim se janë ndërtuar edhe disa objekte të tjera, të cilat operojnë në fushën e biznesit. Më në brendësi të parkut të liçenit është ndërtuar kjo shkollë, dhe për ndërtimin e kësaj shkolle është dashur që të merret pjesë nga hapësira e parkut të liçenit. Duke vazhduar më tej, më në brendësi të parkut të liçenit do të shohim se janë duke u realizuar dhe disa punime të tjera, që si rezultat sjellin zvoglimin e hapësirës së gjelbëruar. Një hapësirë tjetër e parkut është përdorur për të ndërtuar parking. Nëse do të krahasojmë pamjet e vitit 2012 me vitin 2023, do të shohim se në të njëjtin trual, nëse në vitin 2012 ka pasur disa objekte të vogla, në vitin 2023 janë ngritur grataçela. Ndodhemi përballë sheshit Italia, në një prej hyrjeve të parkut të liçenit, që këtu fillon ndërtimi i këtyre ndërtesave shumë të larta dhe në vazhdimësi. Parku sa po vjen e po ngushtohet, pallate andej, pallate këtej, fëmijët, ja, kënaqësia e fëmijëve kjo është. We were walking in the city. Po ecnim në qytet dhe po shikonim për parkun, sepse pëlqej gjithashtu kur qyteti është i qelbëruar. Ndërtesat janë të bukura, por ka shumë prej tyre. Parku ka qenë, unë kam punuar këtu në bashkinë, në këtë sektor kam punuar, o zoti ma, vetëm gjelbrim, gjelbrim. Tash i ka bën ndërtim, se çfarë po bën, se ku do shkoj? Na zon frymën. Gabim ai në ndik, gabim ai atje ke Sheratoni, gabim këtu ke parka, gabim mos lidhja, gabim minimumi liçenit, gabim dorëra brenda me 250 vepra urbane që nuk është më park i gjelbër, por është park urban. E di për çfarë më vjen pak kështu mua si për të qeshur? Për çfarë? Kanë qenë ata mjeshtrat që dikur kanë bler shtëpi te këto pallate që janë bërë tek liçeni dhe thoshin unë kam shtëpinë me pamje nga liçeni, domethënë ishte për krenari, tregonte një lloj pjace, ë, kishte zili. Po si ki fare të keqen motra se jashtë, ose ka ardhur koha sot, kanë vajtur në brez të tretë dhe domethënë e kanë shtëpinë te liçeni, po nuk thon dot më e kam shtëpinë me pamje nga liçeni. Po, brezat e arshëm, jo liçeni që s'shëm, e ishte ç'them un brezat e arshëm do ikin në anglisht, do jem fare këtu, se tani u kujtova. Më që dolëm tek brezat e arqëm, kështu them edhe unë, që edhe brezi i ri i fëmijëve në Lekaj të Rrogozhinës, të ikin se shkolla akoma nuk ka mbaruar dhe nuk është rikonstruktuar që pas tërmetit që i ka rënë. Po, pra, ma kujtove në njësinë administrative Lekaj, duhet kishte mbaruar shkolla që vjet, por jam besim plotun, unë vazhdoj me atë time. Para 14 majit, shkolla do t'inaugurohet, pavarësisht se nxënësit këto 4 vite, ajt, kam bërë si kam bërë, kam bërë si kam bërë. E rikujtojmë rastin. E
Komisioni Xhadat ka ardhur sot në shkollën nëndjeçare Lekaj të bashkisë Rogozhin, e cila u dëmtua nga tërmeti i 26 nëntorit të vitit 2019. Në datën 16 qershor të vitit 2021, Këshilli i Ministrave vendosi që kjo shkollë të rindërtohej. Si pasoj, në datën 10 nëntor të vitit 2021, pra 5 muaj më pas, bashkia e Rogozhinës lidhi kontrat me firmat fituese Bosnjaku BSHPK dhe MF Invest Group SHPK për rindërtimin e kësaj shkolle në kuadër të programit të rindërtimit me vlerë kontrate 171 milion lek. Afati i punimeve do të zgjaste 8 muaj, që do të thotë se shkolla do duhet të përfundonte në korrik të këtij viti, por shihni se si është gjendja e shkollës sot. Ajo që shohim brenda është se muret po suvatohen dhe gjithashtu është në proces instalimi i rrjetit elektrik. Në hyrje të shkollës është vendosur tabela informuese e punimeve, ku si pasaj thuhet se firmat janë pajisur me leje ndërtimi në datën 19 janar të vitit 2022, pra 2 muaj pasi lidhën kontratën me bashkinë Rogozhinës. Edhe nëse do të llogarisim muajt bazuar në datën e dhënjes së lejes së ndërtimit, shkolla do duhet të përfundonte në shtator të këtij viti, pra duket qartë që është e kaluar çdo afat. Çuni është kreston? Po. Për 15 ditë? Po. Po zi 2 orë shkoll, 3 orë shkoll. Ka se non 2 orë. Nga që janë me 2 turna apo jo? Po 2 turna. Do ka prish shkolla më ha. E vetëm shkolla os. Shkojnë në 12 e lojnë 2. Nuk e di pse e bën atë shkollën, po ikin për ditën tonë. Do ka qenë 100 xhanës, më shumë. Tash i kanë janë shumë pak. Pak, po ikin për ditë. Arsyet pse punimet nuk kanë përfunduar brenda afatit sipas bashkisë Rogozhin, kanë qenë problematikat e lindura gjatë zbatimit të punimeve, si dhe akti normativ i majit të 2022-shit për kompensimin financiar të çmimit për disa materiale ndërtimi në kontratat publike për punë, si pasojë situatës së veçantë të krijuar në treg gjatë vitit të kaluar. Kjo nuk kupton se firma ka kërkuar më shumë para për ndërtimin e shkollës për shkak të rritjes së çmimit të materialeve të ndërtimit. Gjithashtu në përgjigjen e saj, Bashkia Rogozhin deklaron se afati punimeve është hyrë deri më 25 maj 2023. Ju jeni përfaqësues si firmës Bosnjaku SHPK? Në fakt po ju marr, pasi jam duke bërë një kronik për shkollën nëndjeçare Lekaj. Kishte një afat në fakt për të përfunduar në shtator të këtij viti. Ka pasur ndryshim me ca, domethënë volumet në vend, plus minus se deri çka kanë qenë dhe do vazhdojmë. Kjo ka qenë dhe problemi pagesave. E ka rama të ndorë. Po edhe lekë rama atë ne vazhdojmë. Po ne vazhdojmë me bonat an kredi mes. Kemi nga te... Do merrni kredi që të vazhdojnë punimet? Po çfarë bëjmë? Po, na bëllim. Delinda, e di çfarë tha autori i emisionit gjatë kohës që po transmetohej materiali? Fëmijët shqiptar janë të dytët pas spartanëve për shpirtin e sakrificës. Heroin të vërtet bëjnë mësime dy turne, në dy godina të ndryshme. Bëjnë, çu thon, ku ti çojnë? Dhe kjo për një të ardhme më të mirë. Me gjithë atë, unë për sonte, për emisionin sot, kam gjetur një slogan. Që? Që është, mos na lënd zoti pa halle. Ua, po që lidhje ka kjo me emisionin? Si, po po, spatën halle ata, unë dhe ti, me që do hambuk? Këtë drejt, këtë drejt, shihemi në halle të tjera. Natën e mirë, faleminderit që ne ndoqët. Natën e mirë dhe miru pafshim.